përshëndetje, shikues të nderuar dhe mirësiuqemi edhe këtë hënë drejt për drejt me emisionin Pro Vita, në cilin sonte në studio e kemi të ftuar doktor Sead Zeynel, pulmolog para së gjithash dhe tashmë 6 muaj drejtor i Institutit të smundjeve të mushkrive dhe tuberkulozit, ose siç populli më së shumti dhe më së shpeshti e njeh, si spitali i TBC-s. Ndërimet e mia, drejtor, mirë se erdhët në Pro Vita. Të faleminderit se dje, mirë se u gjeta, të faleminderit për ftesën. Kam dërë përsëri të jem në emisionin tënd dhe të flasim për gjërat aktuale saj. Gjithsesi, tash 6 muaj apo 7-8 muaj nuk keni qenë në studio, edhe pse jeni pulmolog, keni pasur edhe ju, domethënë, kontakte drejt për drejt gjatë trajtimit të pacientëve me COVID-19, ndërkohë që tashmë 6 muaj jeni duke drejtuar këtë institut, ku njerit është edhe qender COVID. Fillimisht, si do i kishit komentuar ju gjendën momentale, pse jo edhe në botë edhe tek ne me pandeminë, u stabilizuam pakës apo jo? Si do i kishit sqaruar ju këtë gjendje? Kemi fatin që për momentin e kemi një ullje të rasteve të infektuara dhe të rasteve të shtrirë në spitalet COVID-it në vendin ton. Mund të thome se e ti kaluam këtë valjen e tretë. Une si në ditën kër u bëra drejtor, ishte 4 nëntori, valja e dytë sa po kishte filluar, dhe mund të thome se si drejtor e kaluam valjen e dytë dhe valjen e tretë, cila e fundit ishte pak ma e gjatë, ma e rëndë, si për menaxhim nga aspekti i drejtorit, po gjithashtu edhe një ngarkesë e madhe për stafin mjekësor, i cili më shumë se një vit, do me thonë, në mënyrë heroike, mund të thonë, është në rishtet e para dhe lufton kundër kësaj pandemie. Por, ajo nuk do të thotë që du të lirohemi. Gjëra pozitive gjithashtu është që vaksinimi është duke u realizuar. Po, doktor, se erën e fundit kur ishit në studio, jo vetëm ju, po edhe gjithë mjekët tjerë, do me thonë, para ca muajve, pritnim në vaksinën, e shifnim si një shpëtim të vetën vaksinën, se edhe sot e kësaj dite i laqë nuk kemi nëse nuk gaboj për COVID-19, ose për këtë virus të ashtu quajtur dhe të njohur më veç korona. Tani vaksinat, sa do kudo i kemi, ta është fatmirësisht edhe në vendin do në ka filluar, dhe me thëmë vaksinimit, themi kushtimisht masiv i qytetareve, por në ndërkohë do të themë tek ky vit e ca muaj, dhe me thëmë, si ju e përjetuat gjatë gjithë kësaj periude, pa të qfar të shiknishit mjek, trajtim të drejt për drejt me pacientët, tani po menaxhoni gjithashtu një COVID-qendër në kuadrë të institutit të për smundjet e mushkrive dhe tuberkulozit. Po, nuk e di si të filloj, po le të filloj prej 31 dhjetori 2019, kur raportimet e para nga Wuhan erdhen për se ndodhë diçka në Kinë, shfaqet një pneumoni, ndezje mushkrive, me një etiologi të panjohur, supozoj këse është virus. Kur më në janar, me 11 janar, e kishim edhe sekvencën genomike të virusit, ku në përmjet të cilës u mundësua të bën testet efikase, dhe me 30 janar u shpal emergjenca shëndetësore publike me, do me thonën, rëndësi ndërkombëtare. Ajo është e gjashta këto 20 vite të përmendi këtë. Të fërdo thotë se është ndodhë diqka që duhet të tangojë të gjithë botën. Në atë periut, jora si shte të regoj këtë, une e pata një uhtim edhe në Gjenevë, në bordin ekzekutiv të Organizatës Botërore të Shëndetësisë, prej 4 deri në 10 shkort, ku të gjitha temat aktuale të shëndetësisë, si që është, do me thonën, sëmundjet jonë gjithë se shëndeti mental, ndryshimi klimatik, temat që ishin aktuale në atë moment, ranë në hije të rizikut që vike nga Kina, edhe më në atë periut ishte i shpërndar edhe në ca shtete tjera jashtë Kinës. Dita kër u ktheva e mboj mend ishte 11 shkurt, edhe atë dit kjo sëmundje e mur emrin e saj, do më thonë COVID, coronavirus disease, sëmundja e shkaktume nga coronavirus 19 duke implikuar vitin kërë u paracit, do me thonë djetëtor 2019.
u përcaktuar se bëhet fjalë për një koronavirus që është i ri dhe për atë nuk kemi imunitet. Gjërat ndodhin shumë shpejt. Përderisa në atë takim bisedojshin pse Kina i implementon këto masa, nuk kaluan as 3 javë. Dasht fillon ku e njëjta erdh në Evropë. Gjithsesi në Itali, ne më në vendin ton, edhe pse në duke i dëgjuar ato takime, duke lexuar çfarë është ajo korona, duke shikuar çfarë ndodh në Kinë, nuk kaluan as 3 javë. Në 26 kort më e kishim rastin e parë të koronavirusit në vendin ton, dhe pastaj për neve mjekve ndryshoj gjithçka. Asaj kohe unë isha drejt për së drejti klinicist në klinikën e pulmologjisë, ku kishim, do me thonë, kontakt drejt për së drejti me pacientat, dhe shumë shpejt u shpall edhe pandemia me 19 mars. Një muj, pasi që e mori emrin COVID, kjo së mundje e re shkaktume nga koronavirusi i ri, që u quajtur SARS-CoV-2. Dyshi implikon se është, do me thonë, në shkakton një pneumoni të rëndë të mëshnive, si vira këtë respiratori distres, dhe është dyshi se të parin e kishim në vitin 2003, nëse ju kujtohet, ajo, do me thonë, epidemia e par e shkaktuar nga koronavirusi në këto 20 vitet e fundit. Ashtu që gjithë shka ndryshoj për neve mjekve, raporti mes mjekut pacient ndryshoj. Ndryshoj. Më shumë e filluam të implementojmë të ashtu quajtura telemedicinë në telefon, filluan testimet, pak e bëjni revokim, do me thonën, të ngjarjeve WHO-ja ose Organizatë Botërore Shëndetësisë e kishte atë mantrën testing, do me thonën, të testohet, të izolohet edhe të karantinohet. Nga dalë mes qytetarve, ai parlanë si fjallori epidemiologjik u bë përdiqëmëri, të gjithë filluam të flasim për distanë sociale, të gjithë filluam të flasim për larje të duarve, për efikasiteti i maskave, po të edhe më tepër, do me thonë, për numrin reproduktus të virusit, për mortalitetin, morbiditetin e viru, u bëni për diqëmëri, filluan karantinat, gjithë, do me thonë, në mjekët një kosisht ishim në vijen e parë, të, do me thonë, të luftës, ende nuk dishim asë gjë, do me thonë, dishim, por jo atë sa kur që... Tani, po presë, këmë përfundoni se si ishtë një retrospektiv si ishte, dhe tani do ju pjus, a mësuam dhe një gjë, a dini tani më te për si mjekë... Absolutisht, do me thonë, këndot një virus i ri, gjithmonë një kopi këtë... Se atëherë, gjithë herë me rezervë flisni, gjithë kush që vinte në studio, qoftë e ne, qoftë në presë konferencat edhe kompetentë të ndryshëm, ndoshta ipnin mendimin e tyre, por disi ishin gjitha, do me thonë, gjërat si që thonë, po shofim, po bëjmë, si që bënim vende tjera, bënim edhe ne. Qasja më e drejtë. A ka ndryshuar diqka? Ajo është qasja më e drejtë. Dhe qëfar ka ndryshuar konkretisht? Të flasish me rezervë dhe në mënyrë shkencore ti ndjekish gjërat dhe duke undihmuar me metodikën shkencore, me statistikën, atëherë mund të interpretojmë numrat dhe të, do me thonë, të shpallim një njohurin nga ana jonë si mjekë, se, do me thonën, qëfar ndodhë edhe si mund të balafaqohemi me këtë problem. Ashtu që ta shkurtoj, do me thonë, retrospektivën më së zgjas shumë, ashtu kaloj e dini edhe ju me të gjitha ato masat, bota u mundua të parandaloje, por e pam se bëhet fjalë për një virus që do të jetoje këtu me ne, se vakcinat janë i vetmi shpëtim, ajo dijeshte, dhe prandaj u fillua të punohet, do me thonë, me një shpejtësi të papar deri atëherë për prodhimin e tyre. Dhe duke qenë si mjek, normal u balafaqova me gjitha këto sfida që i sjelli pandemia në nivel individual, me pacientat, me simptomatologjin e COVID-it, me infodemien, me, do me thonën, infodemia e cila është një grumullim të informatash, qoftë ato të drejtat dhe ose ato, do me thonën, që nuk janë të vërteta, por që e bojnë të pamundur
qytetarin të vendosje dhe ajo është i hutuar. Ashtu që këtu ne mjekët si gjithashtu e kishim një rol të spjegojmë se çfarë duhet të bëhet, si të mbrohet, ose nëse... Në fakt, se çfarë pundon fillimisht edhe ju vetë nuk e dinit, vetëm e dinit se është një virus që po mbyt, që po ndryshon gjendja për mbrenda 20 minuta mund t'i theni dikujt se ka shëruar dhe pas 20 minuta. Ne këtu në emision kemi treguar këtë edhe une mund të përsëris, se ekzistojnë grupe të rizikuara, do me thonë, si pas moshës, ato janë, do me thonë, pacientët me moshë të avancuar dhe pacientët me komorbiditete, por gjithashtu e thamë që janë të rizikuar, do me thonë, të pacientët të cilat nuk kanë në historinë e tyre dhe një sëmundje, do me thonë, kronike, por ato edhe pse, do me thonë, nuk kishin në historinë e tyre, do me thonë, pësuan këtë. Kjo ke e lidhur me, do me thonën, imunitetin, i cili tash është, do me thonën, një enigmë, do me thonë, duke, do me thonë, si që prodhimi vakcinave, gjithashtë edhe terapia është e lidhur me imunitetin e, imuniteti jonë, gjithësish kur bëhet fjallë për sëmundjet, do me thonë, sëmundjet në formë kritike të COVID-it. Ashtu që masa, atë që e dishim është që du të ruhemi. Tani, akoma vlen këtu masa, mbajtja e distancës fizike, higjienës, mbajtja e maskës, ja, para se të hymë studio, ende edhe unë personalisht jam dilem pas dy vaksinave, ose dozave të vaksines, edhe ju, edhe unë, ende nuk jam i sigur që duhet apo jo të mbaj maskën, edhe pse kam një distancë, temi atë sa është e nevojshme. Si do e kishit komentuar ju këtë? Në maska duhet të mbaj edhe pasi që jemi të vaksinuar. Pse? Vaksinat në mbroj neve prej zhvillimit të sëmundjes. Por e nuk do të thot që ne mund të kapim virusin, a i të inokulohet, të mbjellet në mukozën tonë, dhe pastaj në të shëndrojemi në një vektor, i cili mund të marim prej një vend, edhe të shpërndajmë, të abartim, të transmitojmë në tjetër vend, ku ndërsa qëllimi i parë strategjia është të ndërprim transmitimin e këti virusit, ashtu që prandaj maskat ta që kanë gjithashtu ende rolin kyç, edhe pse vakcinimi është duke u zhvilluar. A mendoni se po shkon disi vaksinimi në vendin to? Po, vaksinimi shkon, duhet të kemi durim, pra po thamë, distanca, higjena, ventilimi, mbajtje e maskave, deri sa të vakcinojme të gjithë. Ju e dini shpesh, du me thonë, përmendat në sfazat globale, nuk jemi të sigur për deri sa të gjithë nuk vakcinojme. Nuk sigurojme. Ashtu që për deri sa shkon procesi vakcinimit, ende duhet të ndërprem transmitimin e virusit, se që virusit më shpërndat të personat që ende nuk kanë artë në rathë për të marë vaksinimi. Në këtër kërë jemi të vaksinat, kemi disa loja të kënej, por ne nuk mund të zgjedhim, po edhe në mbarë botën me sa e di rallë kush mund të zgjedhë se cilën vaksin do e merë. Cili është komenti juaj në këtë drejtim? Jeni mjek, jeni pulmolog, e dini edhe gjitha ato pasojat, ju vetëm gjatë Covidit, po edhe post-Covidit, për shka edhe ne do të ndalimi, po për deri sa jemi të vaksinimi, shfrytëzoj rastin që të me thonë një mendim të juaj, një këshirë, një mesaj në adres të shikuesve. Tani e dini se kemi vaksina kineze, ato ruse, AstraZeneca, Pfizer, e kështu me radhë, të cilat, por disi kompetentët vedosin se cilës kategorit të qytetarëve, cila vaksin do u jepët. Komenti juaj? Komenti jemi shumë i qartë dhe i shkurtë është që vakcinat janë të sigurta dhe efikase, të gjitha. Dhe ka studime të cilat thuajnë që në botë nëse dikush përzgjedh vaksinën, jo unë edhe nuk e marrë këtë se do më thonë kjo nuk e dua, shkakës e në kartë rendi për këtë, po dhe të presë të marrë tjetërën, a i vëndohet në rizik më të matë dhe ka shansë të smutë para se të marrë atë vakcinën e ti të preferuar. Pra, edhepse ato dilemat, shkaku prandet dhe të përmendjat infodemin, shumë informata pa tek qytetarët dhe jo se dikusht është kunder vakcinave, po informatat i den të qarta. Dikusht thirat në atë që shumë shpejt u zhvilluan vakcinat. Ajo nuk është e vërtet. Ajo nuk është e vërtet, shkaku se. Do me thonë,
njerëzit që miren me, shkenstarët që miren me prodhimin e vakcinave, ato kanë implementuar shumë leksione që janë të marrën nga prodhimi i qerave vakcina edhe ato janë, do me thonën, implementuar në prodhimin e kësoj vakcine. Vakcina për denga virusit, e para është prodhume 1920. Kanë kaluar 77 vite, ku të gjitha ato vakcina për atë virus kanë kontribuar të prodhohet një vakcinë shumë efikase për atë virus. Vakcina e virusit respirator sincicial, do me thonë virusat e vakcinat kundër virusave të influencës. Pas të mësë harojmë se 2003-ën e kemi pas vakcinën kundër SARS-CoV koronavirus njëshin, 2003, do me thonë, sa vite kanë kaluar. Këtu i kemi pandemit, epidemit që ndodhën ebolat 2013-2016. Kemi pas disa, por jo si kjo pandemit. Përëndaj, mësë harojmë se kemi pas 6 epidemia në këto 6 vite dhe, do me thonë, prodhimi, hulumtimi, njohurit për vakcinat jonë grumullua. Dhe prandaj duhet thëmë që të gjithë ato leksioni janë marrur edhe janë implementuar për me pas një vakcin. Që do të të që pasi ush nuk është bërë shpejt, atë shpejt sa që thëmë. Ashtu si shmendote si duke. Po, prodhimi u bërë shpejt. Po, gjithë ajo njohuri është e grumulluar me dekada edhe është e përdorur për me esjel këtë vakcin. Prandaj e fillova përgjigjen time shumë shkurt se këto vakcine janë të sigurta dhe efikase dhe janë një triumf dhe shkencës dhe janë e vetëmja mënyrë për t'i dalë për me i dhonë fund kësoj pandemije, por prap do të thonë duke u përmbajtur masave që të gjithë jemi të sigurt edhe atëre të mërim një, do me thonë, një të rikëdhejmi të jemi të sigurt të gjithë. A ke dhëna ose ndo një loj informacioni rreth asaj sa jemi imun pas vakcinës? Ose pas bërjes e vakcines, ma dje dhe të dozës e dytë. Ende është kjo qështje diskutabile, nuk e dim, kemi të bëjmë me imuniteti cili do zgjadë, do me thonë 6 muaj, 1 vit, e kështu me radhë, sepse për imunitet për hershën, do me thonë asë që është diskutuar nëse nuk ga bëjë. Në base jeni aty edhe gjatë gjithë kohës e di se keni kontakte edhe me përfaqësues të organizatës botërore të shëndetit, ma dje dhe lexoni shumë, jeni në rjedhë gjatë gjithë kohës. Keni ndonjë informacion që është më i ri rreth si pas asaj që do me thonë informojemi nga podhime shkencore, nga artikuj shkencore, gjdo dit që dalin, do thotë kjo ende nuk është diçka egzakte. Nuk bëtë felës është diskutabile, po nuk është diçka që është egzakte. Ka informata që antitrupat, nësaj imuniteti humoral, është dikun deri 6 muaj. Por mos harojmë se imuniteti nuk është i përbër vetëm nga një krah. Imuniteti është një ushtri komplekse. Antitrupat janë vetëm se një produkt i imunitetit. Ato janë, ato mund të thomë kështu në popullor që ato raketa, ndërsa këtu e kemi edhe atë imunitetin celular, i cili është gjithashtu subjekt i shumë hulumtimeve për momentin. Ashtu që nuk bëhet fjallë se është qështë diskutabile, po është diçka që duhet të përcjellët dhe të adim në të ardhmen, a do duhet të kemi, do me thonë, vakcina si kur për influenza. Gjdo vit që duhet i marim, ose ashtu si që dimë se silman kusema. Do me thonë, duhet të... Kjo është problem virusi korona, doktor, se këtu nuk përka sezon, e dim neve se gripi sezonal kur atakon. Këtu kemi një qështje krecisht tjetër. Duhet të definuje dinamikën e imunitetit ton pasi që mirën vaksinat. Dhe kjo është diçka që duhet të shofim në periudën që vjen. Kendo një ide se kur për afësish pas sa viteve ose sa kohë ne mundim se qëfar ka ndodhë tani gjatë gjithë kësaj periude, qëfar vaksina kemi marrë dhe sa do kemi imunitet, eventualisht, ndoshta. Do një ide, si... Gjithmonë... Ose qëfar fjallë, qëfar komente, qarkullojnë këtë drejtem në mesin e mjekve, pulmologve. Shifti, nuk bëhet fjallë qëfar komentojmë për qëfar të regojnë numërat statistikat, do me thonë, ku kemi subjekte të cilët e shofim se qëfar përgjigje ka trupin dhe vaksinave.
për momentin numrat janë se vakcinat në mbrojnë të gjithve nga zhvillimi e asoj formës të cilës i shumë i frigojme, forma e rënë të pneumonisë ndezis të mushkrive. Ndërkohë, ka të bëjë edhe me transmitimin, por ende i mbajmë që mos krijohemi, do me thonë, vektor, do me thonë, njerëzit që dhe të shpërndajnë virusin. Kjo është ende në kërët egzakte dhe dhe të shofim në periudën që vjenë. Se i përket vakcinimit, mos të harojmë se shumë sëmundje, tashmo nuk janë të shfaqura, ose disa janë të eradikume, nuk egzistojnë më. Një e tjilë të zhduk me janë, përshimo një është për atyre lija e ujtë, ose variola vera, që nga Organizata Botërore e Shëndetësisë, 1980, është e shpallë si e zhduk me. Edhe kjo është falë vakcinave. Lija ujtë nuk të së është variqela, kështu që e ndë e kemi në familjë. Variola vera. Se të kopulli e gjithë të në dhe në shumë. Këtu janë polio, për të cilën bëhen shumë përpjekje të eradikohet, edhe pse ka ca vende në botë, këtu është rabiesi, këtu janë shumë sëmundje të cilët falë vakcinave, nuk kemi problem, kemi haruar, dhe në tonë se egzistojnë. Tuberkulozit, të vecea, po, apo jo është zbut nëse nuk gaboj, po. Ashtu, absolutisht. Ashtu që historie vakcinimit datonë që nga 1796, kur gjeneri prej kelbit të lopave të infektuar, do me thonën, lija e lopës e kanë inokuluar, do me thonën, në tek persona që i ka pasë, dhe ashtu në filon historie vakcinimit të thotë, dhe është vetëmja gjë që mund në shpëtojnë nga të pandemit të cilat, duat të ceki këtë, prap do të thamë, e kishim 2003-ën koronavirus epidemien, 2009-ën e kishim gripin e derit influenza, H1N1, mos të harojmë 2012-ën Middle East Respiratory Syndrome, korona e dytë, ose korona MERS, koronavirus, që u paracitë së pari në Saudi Arabi, mos të harojmë 2013-ën, 2016-ën Ebola virusin që ndodhi në Afrikën perendimore. Në rej, po, këto informacione shumë të interesantë nga se ju i banim e epidemija, apo po. Të cilat i shpallë, do me thonë, për 20 vite. Qëfar do të ekstrapolim për këtu? Se kjo nuk është asë e fundit, asë pëndoshtë nuk është edhe ma e kiqa dhe vetani. Ashtu që, qëka është me rëndësi, përveç temës së vakcinave që duhet, do me thonë... Të vakcinojme. Aty s'ko dilem. Duhet shtetet të jenë të kënë gëtëshmërin në nivel të lartë. Ekziston edhe një raport vjetor, global, të Komitetit për gatishmëri kundër pandemive, data e ti është shtator 2019, do më thonë ca muaj para të shpallët, zë dhe thotë se bota nuk është gati për pandemi. Një pandemi, ka. Edhe e keqja të pandemi, qëfar është për një shtetë? Se nëse ndodhë një kriz, një katastrofë, vetëm një shtetë, tjerët do të ndihmojnë. Por kërë pandemia ndodhë të gjithë, edhe gjdo kush duhet të mbështetet të kë resurset, kapacitetet e veta. Pra, do me thonën, si shtojnë për të ndodhë dhe një kriz, nuk duhet të jesh keqë bërës, po mjaftë është mështë jesh i pregaditur. Që do të thotë me fjalë të tjera, do një të thoni që kemi qenë të pa përgaditur si shumë shtetë të tjera, por tani keni, duhet më, kemi mësim, të marim mësim. Flasë për nivel botëror, ju e dini që farë ndodhi Italia, Britania, Amerika, edhe për momentin që farë ndodhi në Brazil dhe në Indi. A ishte kjo një farë mësimi për shtetin të më, për qeverin të më? Për fatë të mirë, për fatë të mirë. Në të armë të jemi, dhe me thamë, vigilant. Për fatë të mirë, absolutisht, bota duhet të jetë vigilant. A mësua diçka si dhe? Për fatë të mirë, në shtetin të më, gjithmonë ka pasur shtret të lirë për pacientat, ka pas mjek dhe staf mjekësor, ka pas oksigen, ka pas ilaqe dhe ka pas, dhe thot, tjera pajisi për të balafaquar me këtë. Por kjo normalisht nuk mjafton edhe gjithmon, do më thonë, nuk dojmë të ndodhje një Indi, ku nuk ka oksigen dhe nuk ka ilaq, nuk ka mjek të stërlodur, më stahrojmë edhe këtë moment. Ose si shtë ishte edhe rastin italisht. Ashtu që normalisht leksioni që nëjmë sëj, që nëjmë bajti,
kjo korona pandemia është që në shëndetësi duhet shumë të investohet dhe se shëndeti është mbi të gjitha gjëja më e rëndësishme. Atër kthehemi tek funksioni juaj. Jeni drejtor ky institut, domethënë e dim nga ajo që kam qenë disa herë, kam vizituar zakonisht të trajton pacient me smundje të mushkrive, si që janë, domethënë TBC-t e ndryshme, fibrozat e ndryshme, kanceri në mushkri e kështu me radhë. Sa kjo juve tani ju bëri që t'jeni më vigjilente dhe e sidomos kur e dim se u bët edhe Covid që reaguat, ndryshuat diçka ju në atë, se fatkeqësisht nuk pata mundësi, ju e dini edhe vetë më sugjeruat, mos vi atje, për shkaq edhe preventive për vetë edhe kolegët e mi, po edhe gjithë të tjera që do janë rreth meje, se tani jeni edhe ju Covid, nëndet, nuk është puna vetëm t'hym, se tek e fundit mund të maskojmë edhe t'hym, po nuk është e rrugët, nuk ma preferuat një gjithë të thirë. Menaxhimi i një institucioni është një përvoj e veçantë për mua. Si shka thonaj Peter Drucker, guru i menaxhmentit, organizatat më komplekse për të menaxhuar janë institucionet shëndetësore. Mbi këtë kemi COVID Center, brenda një COVID pandemis, ashtu që dita, do me thonë, kur e mora postin si drejtor, ke, si që thash, fillimi i valjas dytë, 4 nëntor. A i patët kushtet për trajtimin e pacientëve, apo u desh të adaptojnë edhe ju si gjitha klinika tjera që u bën COVID-19? Shpet u adaptuam nga aspekti i oksigenit qëndror, pajisi qëndrore, me mjekët, du më thonë, ne mo ishim në atë sistemi ku të gjithë ndihmojshim me një me tjetëri. Du më thonë, kishim edhe mjek nga jashtë, mjek të tonë që ishin jashtë duke ndihmuar në COVID-19-et tjerë u tërhoqën. Me kohë, normal, trajtimi, du më thonë, mund të flasin pacientat për trajtimin të këne. I mungon apo jo diçka klinikës momentalisht? Keni ndonjë problem? Shqizën e rastim se jo, jeni në emision, jeni drejtor, mos dalje pastaj që nuk keni ankuar, prandaj nuk keni treguar, prandaj nuk keni pasur. Se është vështirë, me të vërtetë, që keni edhe pacientë cilët nuk mund t'i këthenit, edhe a i këtheni apo jo, termini im, punoni të kushtet jashtë zakonshme. Për momentin, si shtash, institucionin e murëm në një ditë, ku me të vërtetë ishte në suazo globale, ditë e keqe me 1.2 milion të vdekur nga COVID-i në do thonë në botë, dita ka qenë 685.000 të infektuar vetëm atë ditë, me 48 milion atëre të infektuar, të sëmur në fakt nga COVID-19, dhe do thonë shtypja ka qenë shumë e madhe, por për të balafaquar me një krisë, do thonë duhet komplet nuk është e njëtë si kur të utheqës të gjënë shëndetësor në kushte normale. Pra, po i themi që imi pra, besisë e dollëm, duke qenë i kapshëm gjithmonë për stafin tim mjekësor, për mjekët, duke qenë në atë rjetin që e kishim me drejtorët, që e kemi ende në fakt të funksionën të gjithë COVID qendrat, ku pranimi i pacientëve, do me thonë, u mundësoheshë të bëhet shumë ma i letë, gjitho kohë kemi informat ku në cilin COVID qender ka vend lirë. Nëse përkecohet një pacientë në një COVID qender, ka më shumë kushte, transferohet atje, do thonë ajo ka funksionuar në mënyrë perfekte. Nuk mund të ankohem. Kemi apo jo e në tash pacient në COVID qender? Numëri si shtash në fillim është i zvogluar, dikund rrët 50% nga kapaciteti i shtreteve që e kemi, dhe normal shtypja është më e ullët, por atë që duhet të cikështë, duke qenë kriza duhet të mendojsh edhe për periudhën që vjenë, pa me mbaru kriza. Dhe thot, kjo është esenca që duhet të jesh i pregaditur. Duhet të jesh pregaditur edhe s'du të presisht të mbaru e kriza, por duke qenë kjo, ne tash u ndihmuam edhe me... Aso kohë, do me thonë, nuk kishim neve oksigen në statik i bia, si i bia? Jo, nuk bot fjallë që... Shumë, njësa vende, patet apo jo, dhe gjetet apo jo, si... Nuk bot fjallë që nuk ka pas oksigen, por... Por ju, atë sa duhet, mund të thonë, për një avë, nëse, për një avë, para koronës, për një avë, hargjimi i oksigenit ka qenën 8 tonë, për një ditë, gjatë pandemisë, kur mbushën spitalet me koronë, nevojat për oksigen, për një ditë kanë qenë 13 tonë. Dhe thoni, disproporcion, ashtu që duhesht të adaptohemi për kërkesat e mdoja dhe që mendoj që
u bo, normal, shtypja është shumë e lartë, por dedikimi, si shtash, kjo ishte një përvoj e re për mua, si mjek, i cili u ka balafaquar vetëm me pacientin, por tash balafaquosh me sisteme, institucion, me menaxhim, edhe me rënda kohet pandemis, nuk ishte letë, por ishte një sfit që besoj që mësova shumë, këtu e kom pas ndihmën e të gjithë kolegëve, drejtorave, nga ministria, do më thonë kjo është prap një punë ekipore, mjekët, do më thonë që ende s'kanë pushim, dhe vetëm se e presin momentin kur ajo të ndodhje, shkaku se dihet se prioritet janë pacientët, ashtu që kjo është ajo pjesa e menaxhimit, shpesh di të thonë menaxhim i krizës, po shpresojmë që duke menaxhuar krizën dhe ta pajisim klinikën që t'i kese të gjitha kushtet edhe të avancohet, se shumë është me rëndësi, si kur që një mjek personalisht duhet të kese një zhvillim profesional gjatë karierës të ti, dhe institucioni ka kërkesat e veta të jetë në hap me kohën, sikur resurset humanet të cilët duhet, ato e në mjekët, motrat, duhet të aftësohen, duhet të edukohen për procedurat të reja, është duke edhe vetë klinika të avancohet të përgjigjet nevojave të tonë. Faktet apo jo edhe pacient në intubim? Në klinikën tonë, do me thonë, nuk... Apo dhe shtetë klinika juve nuk i ka dëruar? Jo, ne kemi qenë në qendër që pacientat nuk, do me thonë, nuk kemi pas mjekim intensiv me respirator duke intubuar, por kemi të sakushte për të bërë, do me thonë, ventilacionin jo invaziv. Do me thonë që në rast nevoje, mire një vesh me klinika tjera dhe... Absolutisht, pa problem, funkcionim si një klinik, faktikisht. Shkojmë me pacientët tjerë të smurit kronik, të cilët zakonisht janë trajtuar të kë instituti juaj, sidomos ata që kanë, do me thonë, fibrozat të ndryshme, pneumonit e shpeshta, kancer në mushkëri e kështu me radhë. Si është qasja diri të këta pacient nga ana juaj, po nga ana tjetër, val, janë këthyër, nuk janë këthyër, si duhet vinë të kjo termini nuk po funksionon, drejtori, mund të thoni ndështë ta funksionon, por nëse shkojmë të mjeku am, hynë në internet, mundohet në sistemin e terminit, nuk ka terminit lira për, jo vetëm të klinika ju, atë me përgjësimet madhe, themës që edhe në klinikat edhe spitalet tjera, do me thënë, nuk po ledzojnë një këtam se ka termine për konsulta specialistike, që nuk janë raste shumë urgjente. Rastet urgjente më mërmenja që nuk i këtheni, ashtu po thoni edhe ju dhe gjithin... Kisha do është të shfrytëzoj rastin që jam këtu të spjegoj sistemin për momentin. O jo, urnani, po... Që nga një nëntori, Instituti për mushkrit dhe tuberkulozit funksionon si COVID Center dhe ende funksionim si i tijil. Ne jemi qender pranus, për pranim të tëtë. Pacientat, nëse kanë dyshime se mund të jetë një ndezje e mushkrive, se mund të jetë COVID, deri tash kështu funksionoshim, duhet të bëhet test normal që i cili mund që të bëhet në mënyrë urgjente në qendrat e triajit. Qendrat e triajit ishte 8 shtatori. Në rast nevoje, pasti se të gjitha klinikat, vale e tretë ka qenën zgati pak edhe ma gjatë një 3 muaj të mira, në që se aty në vend nuk ishte vend për të pranuar, kishim mesaj, pacient ka që vite me këtë, do më thonë, me test pozitiv, duhet të pranohet dikon. Dhe, do më thonë, në gjdo momentu, dike se ku, sa vendet e lira ka, edhe normal pranimi, do më thonë, mund që të bëhet tek ne. Do më thonë, ne ishim qendër pranus, normalisht, gjatë ditës funksionon ambulanta, ku mund pacientët të vinë qofë në kontrol, nëse e kanë kaluar COVID-in, kanë qenë të shtrirë tek ne, qofë mund të jenë të ullzuar nga mjeku amë, si jo me termin, por si rast urgent. Flasim tash momentalisht vetëm për ato që janë suspekta për COVID. Jo, për ato që janë me test pozitiv. Para koronës, normalisht, edhe shpresa jonës që do të rikëthejemi në të ardhme, kur të mbaroje, kur të mbarojmë këtë luft këndër koronës, si një qendër respirator, për smujet e mushkrive, ku këtu pjesë të rëndësishme është tuberkuloza, se jemi institucion më i lartë për kontrolën e tuberkulozit. Po, prandaj për ju eventualisht, a i keni pasur ndarë ato, si kur nësë zona i kuqe, zona i verë dhe gjelbërë, po, a kam pas qasje edhe pacientet, ose në rast nevoje, do me thënë, pacientet me smundje tjera të mushkrive, a mund vinë të kjo? Kjo është e pytja
Kjo përderisa tash funksionon. Që mundohat u aparashtrojës, disa isha e qartë po. Për momentin, ja. Jo, për momentin, këtë të qasojnë, doktor. Për momentin, jo, shkaku se vetëm se jena qender pranus për COVID. Vetëm për rastet COVID dhe post-COVID, po. Që kanë qenë të shtrirë, do me thonën, se zona e ambulantët, zona e kuqe dhe normal që vinë pacienta vetëm se të cilët e kanë kaluar COVID-in dhe me test pozitiv për mu kontroluar dhe të vendosët a janë për hospitalizim. Se mendoj që është mirë të qartësojmë këtë, se në ndjekin shikuesit edhe ndoshta edhe mjekët e dinë se nuk mund që t'i dërgojnë pacientët. Por, kontrola tjera normale, për shumë konsultative, po. Mjekët am, gjithmonë telefoni funksionon, teknologi i telefonit. Po, shkon që të herë ashtu, si që po thonë doktorët edhe mjekët, dhe mi fit pacientët. Si, absolutisht, si menager i qendrës COVID-it, ose institutit për mëshkri dhe tuberkulozit, po saqërisht kjo ka qenë nevoja e krizës. Ashtu që jemi mundësuar maksimalisht të jemi, shkaku se me vërtet ka pas momente ku nuk ka këtu, s'mundët të këtë termine, kjo punë nuk pretë. Ashtu që u adaptuam dhe, do më thonë, kemi qenë shumë të kapshëm, do më thonë, shumë, rridhja e pacientit ka qenë shumë e lehtësume me këtë sistem që ende është duke u implementuar. Doktor, unë e di se jeni menagjues, do me thani, këti institucioni, por unë qdo herë para se gjitha shi qo si pulmolog. Edhe tani, do me thani, ju lutem, na isqaroni një qik komplikimet, ose thëmë më sakt, post-Covid komplikimet, si do mos në aspektin ose në mushkri, nga se tani po del që Covidin nuk sumran vetë mushkrit, kemi neve qoftë sistemi nervor, qoftë smundje shkakton probleme, pikset e gjakot e shumë qka, por gjithsesi edhe fibrozat të ndryshme, ose pneumonit e cilat ndoshta fillimisht edhe gjatë kalimit të COVID-19 nuk e kemi pas, do me thënë, në DNI, ose nuk kemi qenë në DNI se kemi ndo një pneumoni, por pas taj, pas egzaminimeve të ndryshme, imazhet të cilat i lexojnë radiologët del se COVID-19 ka shkaktuar një sër probleme në mushkri. Si do i kishit sharuar ju këtë? Kjo është diçka që une heraj paru balafaqova duke qenë si specialist në klinikën time AM, në klinikën e pulmologjisë. Kashtatori, tetori, filluan të vinë pacientët të cilat e kanë kaluar fazën akute të COVID-it dhe do me thonë, ndoshta në mënyrë radiografike, laboratorike, ishin të gjitha vlerat në rangu normal, pacientët shpreshin shqetësim, simptomatologi që edhe vetësën e spjegojshin, si kurësi një plokshti, kokdhimbje, pa gjumësi, një anksiozitet, ndoshta kolitje, po raste edhe më ekstreme ku pas hospitalizimit, do më thonë pas kalimit së fazës akute, pacientat më, do më thonë, ishin dikun 60% prej ajo që kanë qenë për parat, nivelli shëndetit e tyre, dhe, do më thonë, literatura mjekësore, shkencore, këtë përshkruan si një long COVID, COVID i zgjatur, ose komplikime pas COVID-it, post-COVID. Kjo është një problem që ende do të ballafaqohemi me këtë. Dikun, tash numërat, nëse të regoj numërat të janë shumë të mund të ndryshojnë, po literatura dikun 10%, dikush 15% mund të gjeni të lexoni, se pacientat pas kalimit së fazës akute kanë simptomatologi serioze, se i përket. E vërtet është e që e thave, do të përveç fibrozat që kryon në mushkri, ku pasi që e bëjmë lëshimin e pacienteve në shtëpi, në trajtim shtëpjak, ne duhet të përshkruajmë oksigen në shtëpi, që të kenë suportin oksigenit edhe një kohë duke qenë në shtëpi. Pas taj mos harojmë si shtave ti, nuk është vetëm se sëmundje e mushkrive, por është një sëmundje multisistemike. Nëse mund të ndajmë komplikimet në dy grupe,
mund të thomi se ato janë grupet, grupa e parë është ngjarje tromboembolike, ku pastaj pacientët kanë edhe shumë probleme, do të thotë me trombozat venoze, mund të thonë, me koagulimin e gjakut, kështu të shprehëm. Që të kuptojnë gjithë. Absolutisht, po edhe grupa e dytë është problematika e lidhur me mushkërit gjeqës, do më thonë, fibrozat e mushkrive të cilët pastaj kanë, pacienti më shëndrohet në një pacient i sëmur nga mushkrit kronik. Çka duhet bëj pastaj ai pacient, doktor? Dëgjojmë për shembull pushim në vende, do me thonë, me ajë më të pastër. Trajtimi vazhdon, po që se ka nevoj edhe prap të hospitalizohet, do të hospitalizohet. Po që se ka nevoj kontrolat të shpeshtë, nësë është në shtëpi edhe mës të harojmë rehabilitimin pulmonar. Kjo është, mund të thonë, unë jam shumë entuziast për këtë. Shumë pacientët që kanë qëndruar tek ne, pas që i kemi dërguar të qendra për rehabilitim pulmonar me ato ushtrimet për primarje. Në cilën qendrë i kemi dërguar që të dini, sa ku duhet drejtojnë? Qendra për rehabilitim, Kozle, që quhet, do më thonë, kena një bashkëpunim të shkërquar. Jo, mbyll, do më thonë, edhe kanë atë pjesën, janë shumë bashkëpunus, edhe interesant, jam shumë i lumtur, kur pastaj do të dëgjojmë se pacientin që kena dërguar, ati ka treguar efekte shumë të mira, do më thonë, tema e radhës, si duket. Kjo është teme veçanë që duhet një ekspert i asoj lëmijës të shprehet, ku une jam shumë entuziast për këtë tem. Ashtu që edhe post-Covid-i ose kilon Covid është gjithashtu një tem që duhet, që është një enigm, që është një sfit për neve, jo vetëm për pulmologët, por edhe më sharojmë për komplikime tjera që ndodhin. Edhe kjo i ngjanë shumë atyre sëmundjeve autoimune që i kemi njohur para koronës, edhe përgjigja, ndoshta këti entiteti të ri që i paraqitet si post-Covid, ndoshta do të jetë i lidhur me zgjidhjen e ato pyetjet që kanë të bëjnë me imunitetin ose me atë autoimunitet që e dëmton trupin tonë. Doktor, ju lutem një sqarim. Oksigen në shtëpi, thatë. Ne e dim që edhe pashkuar në spital, shumë qytetarë po trajtohen në shtëpi me oksigen. Nga anë atë tjetër, nëse mbahet në mbikëqyrjen e mjekut, është në regull, mund të themë, se edhe ajo ndikon shumë se sa oksigen futet apo jo në organizëm, masa e se mund të mton apo jo, nëse nuk gaboj tani vështirjune të bëhem mjeket sharoj, në cilat raste si... Të falënderit për pyetjen. Se është problem... Ka sistem... Ka score sistem i cili të regon se cili pacient është për në spital dhe cili mund të trajtohet në shtëpi. Nëse e pacient ka nevoj për oksigen, ka pneumoni të rënd, edhe është në mosh të avancuar, a i score sistemi të thotë, këj njëri është për hospitalizim, edhe nuk është rastësi. Asgjë së ne zavendëson hospitalizimin, mbikëqyrja 24 orëshe, do me thonë analizat laboratorike, analizat radiografike, do me thonën, kontakti me mjekun, mjeku e mbivazhgon përmisimin klinik, që është shumë i rëndësishëm gjithashtu, ose përkecimin klinik, ashtu që ne, kur i lishojmë pacientën në shtëpje dhe thuajmë se përveç këtë terapi në vazhdimësi, do duhet edhe oksigen, atë e bëjmë se shkaku se ende menojmë se do t'i duhet oksigen. Normal. Ma mërmenja e ka rëqetin edhe masën sasin e caktuar. E kushtu asiguronat oksigen, doktor? Vë duhet të blenë apo ndështë të në kuadrë spitalit? Si keni këto? Jo, do të të vetë sigurota. E normal, për fatë të mirë, nuk është të qka që gjdo kusht, do të të që shkon në shtëpi, është kjo një nukë, por ato e në të pacientët të cilat kanë komplikime pas trajtimit akut, të cilat më kanë zhvilluar fibroza, dhe për një kohë ne thuajmë duhet oksigen, normalisht, duke i bërë kontrolat, ne shofim momentin atë të bot i panvarur nga kjo oksigen. Këtu është edhe aj momenti i rehabilitimit fizikal, me të cilin kemi shpres që ajë do të bëhet i panvarur duke e përforcuar muskulaturën respiratorit të ti edhe nuk do të ketë nevoj. Por, për një periudh, nëse mendojmë se nuk është e përmisuar saturacioni, ne e përshkruajmë atë terapinë në kushte, terapinë ose suporti i oksigenit në kushte shtëpjake.
pyetja më e shpesht mes popullatës, mes qytetarëve është pas COVID-19, analizat që duhet bënë, ja për shembull, i ke bërë apo jo analizat e gjakut, didemeret, e shumë pyetje tjera. Rastet e leta, doktora, ka nevoj apo jo të vindë, bëjnë, do më thënë, egzaminime në institucionet si që është i juaj, ose të bëjnë rentgen, thjesht për parandalim, ose thënë më sakt, thjesht për të ditur se kanë qenë të prekura mushkëritë apo jo. Apo mjeku amë është kjo? Kjo është pyetje sistemike. Unë gjithmonë në paraqitjet e mia. Se është problem në vete, gjatë gjithë kohës. Shtylla e sistemit shëndetësor është mjeku amë. Dhe nëse mjeku amë mendon se duhet të shkojë në shkollën e dytë, sekondare, terciare, okej, po. Por nëse mjeku amë mendon se kontrollimi, trajtimi, këshillimi mund të kryhet në nivel të mjeku të nivellit primar, atëre, do më thonë se shtylla, do më thonë... Kjo është mënyrë dhe iniciativë tanake qytetarëve, të cilët thjesht për shkaqe preventive i bën gjitha këto analizat. Normal, një pacient nëse shpreh dëshirë të vjetën, ai do vjetën, edhe do ta kontrollojmë, ne nuk e kthejmë, me të vërtet nuk kthejmë kërkan. Por që mos tash normal, mjeku am është më i afërt, do më thonën, kush vendbanimi i pacientit, ashtu që shumë është e logjikshme që pacientit së pari të drejtohet te shërbimi primar dhe prej aty të disi, do më thonë që mos mbi ngarkohet si vet pacienti, po edhe ashtu sistemi shëndetësor. Doktor, kur jemi te trajtimi, u folën shumë ilaqe të ndryshme, por jo ilaq adekuat. Kombinimi shumë antibiotikëve, ca dolan efektive, ca jo, por besoj se kjo një temë komplet për trajtimin do e trajtojnë, do shta me ndonjë infektolog në të ardhme sa më të shpejt, se në base dhe ata tash pas një viti e 3-4 muaj trajtim të pacienteve me COVID-19, më veç e kanë të qartë se cili antibiotik ose cili trajtim kanë dikuar më tepër të cilja kategori e, apo jo, se kemi në rastet e leta më të rënda e kështu me radhë, të këcili pacient, por juve nuk do të ngushtoj shumë, do me thënë, në këtë temë, se duha të bëj një temë të veçantë për trajtimin dhe mënyrën e trajtimit të pacienteve, qoftë rasteve të leta, ashtu edhe sidomos atyre më të rënda. Komenti juaj për trajtimin e pacienteve? Komenti unë, mendoj, komentim është... Si pulmolokur, tash, më starojmë se gjitha erë kërë ju shokë, ju shokë si pulmolokur. Duke, se ne në fillim filluam të bëjmë atë retrospektiv edhe të gjithë jemi dëshmitarë se si bota filloj me ato ilaqe off-label, do më thonë ilaqe të njohura që provuam të përdorim kundër kësaj sëmundjeje, duke me atë logikë se kjo ilaq e ka këtë përbërje dhe mund të ndikoje në këtë mënyrë ose në tjetërën mënyrë. Ashtu që ju kujtohet në fillim shumë u promovuar hidroksiklorokini, paste ivermektini, të cilat paste edhe nuk treguan në një efekt, mështi harojmë antivirotikët, të cilat ishin, do me thonë, për tjerat viruse, si remdesiviri. Remdesiviri, për shembol, është një antivirotik që ka qenë për ebolën. Pastaj në ato studimet e mëdha të koordinuara nga Organizata Botërore e Shëndetësisë, thanë se numrat tregojnë se nuk ka si pas atyre end point që quhet mortaliteti, zgjatja e hospitalizimit, se nuk ka do një dalim të matë normal, nuk janë të dëmshëm, por nuk ka dalim pre ato që e kanë marrë dhe që se kanë marrë. Pastaj, si që thavesh, shumë prej antibiotikve, duke supozuar se kjo antibiotik e ka efektin imunomodulator, po ndoshta e ka edhe atë efektin antivirotik, por në përgjithësi, trajtimi është i tillë duke i menaxhuar komplikimet ose komplikimet e mundshme nga ky infekcion viral, të cilat janë ku infekcioni, gjithmonë shkojnë me antibiotik, këtu është e suvereniteti i mjekut i cili vendos për të cilin, këtu është mundësia për, pastaj këtu është antikoagulimi, do me thonë shkaku se një nga komplikimet mund të jetë qërgullimi i koagulimit të gjakut, dhe e treta, do me thonë shtylla e tret në terapi është imunomodulimi, e dini se COVID-i, do me thonë, kryon një përgjigje, hiperpërgjigje, përgjigje e stërzmadhuar, do me thonë, dhe këtu rolin
kyç kanë edhe imunomodulatorët, ilaçet që suplimojnë imunitetin. Dhe kjo është e kurnis normal, duke i pas parasysh të gjitha komorbiditetet e pacientit, menaxhimit pacientit, të cilët i kemi në trajtimin, normalisht duke i ndjekur të gjitha protokollet, të gjitha studimet klinike që dalin dhe për të implementuar atë ilaç që e ka atë provën më të mirë për momentin. A do thotë kjo se në përgjithësi gjitha klinikat tona ose COVID qendra trajtohen këtë mënyrë, apo si cili mjek në një mënyrë vendos pak vetë mënyrë vetanake, apo duke u konsultuar, se këtu nuk mundet vetëm një pulmolog, ju e thate edhe vetë të trajtoj një pacient, ma mermenja që jeni në kontakt qoftë me infektolog, qoftë me transfuziolog, rast nevoje me neurolog, kardiolog, se gjitha këto do me thënë janë një farë loj pasojash nga COVID-19. Këshillimi duke i trajtuar pacientët është gjitha moment për ndërprerë, duke i konsultuar infektologët, duke i konsultuar neurologët, duke i konsultuar transfuziologët për, do me thonë, investigimet që i bëjmë, se si të interpretojmë, qëfar të bëjmë, qëfar të japim, me neurologët nëse kemi raste, do me thonë, si shtasht në fillim, funksionojmë si një klinik. Normal, mjeku që e ordinon terapin, që e bën diagnostifikimin, është ai që e ka atë suverenitetin e vetë dhe e ka atë liri në çdo moment të konsultoje tjetër specialist nga fushat të cilën, të fushat të ndryshme, do më thonë që i duhet për momentin për ta trajtuar më së mirë të pacientit. Vina po jo edhe nga qytetet e tjera, nga vendet tjera në spitalin e institutin e juaj, apo? Ashtë rezervuar vetëm për Shkop, si shkon? Ajo është mbrenda programit për ndim, do të thotë kemi pasur mjek, si nga klinikat e tjera, si staf, do me thonë, staf të mesa mjekësor, motra, dhe gjithashtu edhe mjek, nga është në gjatë bolës së dytë, normal, pacientët janë nga, në thonë, varësish nga qytet, por nuk nga Shkupi, por edhe nga qytet e tjera. Trajtimin e përmendëm atë sa patëm mundësi, masat restriktive, i dini se ende do jemi kështu, por nuk janë do një, tash më së dalë se ndoshta do më kritikon dikush, nuk jam shumë kundër këtyre masave restriktive, sepse mendoj se duhet i dëgjojmë kompetentët. A mendoni ju se këto masat e cilat ende janë, do me thënë, aktive, ose thënë në gjendje, do me thënë, sidomos në aspekt lirisë të qarkullimit, ose daljes mbajtjes a hengjeve, këto me radhë, do me thënë, pajtojnë ju me këto. A është koha të kemi matura, është koha të kemi a hengje, dasma, edhe unë po e pysë këtë me rezervë disi, se zdi se kush si do e kupton nga shikuesi, se kemi qytetarë të cilët janë për lirimin e gjitha masave, për shemull, por jemë ka edhe të atirë të cilët i respektojnë rekomandimet e mjekëve dhe ekspertëve. Ja, sot kemi pritur nga Komisioni i Smundjeve në Ngjitse pranë Ministrisë Shëndetësisë që të lirohen, pasaj disi po përmendet një qeshori se gjitha masat restriktive do i qenë, do leshohen, dhe me thënë, edhe kafiterit, edhe hotelet, mande i vinë pushimet verore, si mjek, si ta përnbydhme këshirat e juaj, ose thënë mësak me atës, e qëfar me ndoni ju? Si mjek dhe si drejtori një institucionit shëndetësor për momentin COVID qendar, mund të thëmë se shëndeti i popullit është, dhe me thënë, bi të gjitha. Jemi ende në një pandemi aktive, i cila i imponon regullat e saje. Për fatë të mirë, e kemi të filluar prape për sërisë këtë procesin e vakcinimit, i cili është një nga rrugdaljet e kësaj pandemie. Për të përforcuar atë, nëse mund të thëmi se jemi në një finale, atëre duhet endë më shumë të shtërngojemi dhe të edhe kjo të buroj nga ne, nga vetë disimi jonë, se pandemija shkaktoj jo vetëm se efekte shëndetësore, po ato ishin edhe ekonomike dhe sociale, ashtu që të gjitha duhet, si shtasht, të përmbajemi të masave, jo pëse përmba masës shkaku se është masë edhe duhet
do më thonën, pa tjetër e kam, po atë të bëjnë shkaku se maskën e mboj që do të mbroj ty edhe tjetërin, të mbroj vetën edhe të mbroj tjera. Do të vakcinohen që të vakcinohen të mbrojnë mune, po edhe që të mbroj të tjerët. Ashtu që pandemia nuk e ka vetëm atë momentin individual, po e ka atë momentin shoqëror, të gjithë e kemi atë vazhmëri njëni për tjetërit, kështu është edhe në nivel global me shtetet, nëse në një shtetë ndodhë për momentin e krize e madhe, ajo s'do të që ne, kjo është, në thonë, s'ka të bëj kjo mene, se si që thashtë në fillim, shumë shpet mund të vije valja të këne. Ashtu që vedisimi të jetë në nivel të lartë dhe të ruajmë shëndetin tonë dhe të jemi vigilant për t'i dalur, du më thonë, për me dhonë fond kësoj pandemije edhe të mbrojmë shëndetin tonë dhe shëndetin e të gjithve për ethnesh. Doktor Saad, falimderit ishit këto për ne, për shikuesit tanë me këto pyetje të cilat besoj se sa do ku do kanë qenë të ngjashme dhe me ato të cilat vetë shikuesit do ju kishin pyetur për mes linjave telefonike, po ne ende po punojmë ashtu në kushte, në kufizime të ndryshme, nga se për linja telefonike edhe po të jenë të hapura duhet ketë ndo një persona, po jo, ban logaritë, lëshon linja, të lëshon numrat në ekran, nuk e kam momentalisht gjatë në gjithë pandemijës, po thuaj se, por besoj se shumë shpejt edhe ne do të kthehemi në gjendje normale dhe do të funksionojmë ashtu si që kemi funksionuar deri tani, duke qenë këtu dhe me thënë edhe për shikuesit të cilet kanë pyetje drejt për drejt në studio. Ishte kënaqësi, rektor, faleminderit, besoj se çfarë kur do kemi nevojë, edhe le të qetësohet pak zgjendja, pastaj do vimi edhe me ekipë dhe me kamerat, ja, po jo, shohim se çfarë krejt po ndodh. Gjeni të mirëseardhur. Faleminderit. Faleminderit. Shikues të nderuar, unë ju falemdroj edhe juve që ishit edhe sonte me emisionin Pro Vita, i cili u realizua drejt për drejt, ndërko që në studio kishim pulmologun Seat Zeynel, njerit edhe drejtor institutit të smundjeve të mushkrive dhe të tuberkulozit. Me shpresë se do të shifemi sërish të anën e ardhshme, unë ju përshëndes.